Premiera e filmit Në kuadër të dashurisë në qytetin e Shkodrës. Ish vjera Jozefina Topalli shkon në premierën e filmit të ri të Luiz Sellit me emër në kuadër të dashuris. Një natë e ndritur është pritur në qytetin e Shkodrës ku një ngjarje veçantë ka tërhequr vëmendjen e mediave e publikut pranishëm. I zhvira Josefina Topalli, një figurë e njohur në skenën politike dhe shoqërore shqiptare, ka shkuar në premierën e filmit të këngëtarit Luiz Elli me titull Në kuadër të dashuris. Shkodrë. Filmi i cili është promovuar për herë të parë Në qytetin e Shkodrës është një prodhim i cili synon të sjellë në vëmendje historinë e dashurisë dhe sfidat e një çifti të rinjsh, një kontekst modern. Në rolin kryesor të filmit është një çift i aktorësh të cilët kanë interpretuar mjeshtërisht rrugën e dashurisë së tyre në këtë projekt kinematografik të luajtur nga Ulta Gixhari dhe këngëtari të shumë i famshëm Luizelli. Josefina Topalli, ish vjera e këngëtarit e njohur për jetën e saj politike dhe angazhimin në shërbim të vendit, ka surprizuar shumë të pranishmit me prezencën e saj në këtë ngjarje të artit. Në një veshje tërheqëse dhe elegante, ajo është pritur me një kujdes nga media dhe është përcjell me kurështje nga artë dashësit e filmit. Për shumë kjo është një përcjellje befasishme, pasi Jozefina Topalli është njohur shumë për përfshirjen e saj në politikë së sa në aktivitetin botë në artit. Megjithatë, ajo ka theksuar rëndësinë e kulturës dhe artit për shoqërinë shqiptare dhe është prehur e kënaqur që ka patur mundësinë të shohë një krim të ri artistik. Premiera e filmit është mbështetur në një atmosferë të ngrohtë dhe një, një moritë madhe të aktorëve, regjisorëve dhe artistëve të tjerë. Pas përfundimit të projektit të filmit Pranishëm të Pranishmit, kanë patur mundësinë të bisedojnë edhe me këngëtarin Luiz Elli dhe aktorët të tjerë duke ndar komente dhe vlerësime për punën e tyre në këtë projekt të për të veçantë. Në fund premiera është vlerësuar si një ngjarje suksesi për komunitetin artistik dhe një hap i rëndësishëm drejt promovimit të kinematografisë shqiptare. Ngjarja e rëndësishme mblodhi bashk figura të njohura nga scena aktoriale e të cilët do të inkurajojnë dhe mbështesin zhvillimin e kulturës dhe artit në vend.